Ish deputetja e Partisë Demokratike Grida Duma, në një intervistë për News 24, shprehet e bindur se çfarë do lloj sistemi dhe metode të përdor majoranca në zgjedhjet e ardhshme për të mbajtur pushtetin, si pasaj do të dështojë dhe se Partia Demokratike do të vinë në qeverisje. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që ndryshimet kushtetuese dhe goditja e kushtetutës të ndodhë në një mungesë të madhe konsensusi nga palët. Në gjithçka që kemi paraqitur, Partia Demokratike paraqitur, ka thënë që hapi i radhës për zhvillimin e Shqipërisë duhet të jetë që çdo ndryshim kushtetues jo vetëm të vijë me dakordsinë e palëve politike, por të vijë me dakordsinë e një referendumi popullor. Vim sot në një situatë në cilën njëra palë, pasi është ulur në Këshillin Politik, pasi Partia Demokratike ka bërë sakrificën për të ulur në një këshill i cili nuk prezantohet nga pjesa e mirë e Partisë Socialiste, por nga pjesa më e keqe e Partisë Socialiste, e bëm të sakrificë me garantin që janë ndërkombëtarët, vim sot që pasi një marrëveshje e 5 qershorit nënshkruhet, ajo hidhet komplet poshtë sepse më pas kalojnë ndryshimet kushtetuese të cilat çfarë ndalojnë vullnetin e partive politike për të qenë në një koalicion. Teksa Partia Socialiste ka depozituar në kuvend draftin e saj që reflekton ndryshimet kushtetuese të 30 korrikut, ish deputetja e shikon këtë si një hap të rrezikshëm për vendin, në një kohë kur ndryshimet janë bërë pa dakordsinë e Opozitës së Bashkuar. Ajo shton se majoranca po ecet poshtë një herë mirë edhe marrëveshje në të cilën janë investuar edhe ndërkombëtarët, atë të 5 qershorit. Pa diskutim që me çdo sistem nuk e ndalojnë dot rotacionin politik. Çfarë do lloj gjëje që të bëjnë? Domethënë, Partia Demokratike, koalicioni opozitar do t'i drejtohet zgjedhjeve dhe do të hedh poshtë të gjitha mundësitë për të pasur presion, kërcënime etj. Etj. Ne sot jemi duke ndezur dhe po ndezim gjithmonë më tepër motorrat elektoral që do të thotë shkuarja dhe bërja realitet e një rotacioni që në mendjet e shqiptarëve ka ndodhur. Pra, cili do qoftë sistemi tyre, mos kemi asnjë iluzion që do të na tërheqin ne nga betejë, që është betejë përfundimtare apo do na intimidojnë me elemente të cilët do të shkojnë atyre si kosto. Nuk ka ndodhur, është ligjësi, nuk ka ndodhur ndonjëherë që të fitosh zgjedhjet, qoftë kjo edhe një gjysmë demokraci nëpërmjet frikës. Grida Duma komenton edhe propozimin e socialistëve për listat, sipas tyre të hapura 100%, sipas saj skema e PS parashikon lista të mbyllura. Këta vdesin edhe konceptin e listës hapur duke gënyer me këtë listën, sepse të japin iluzionin që të kanë dhënë një zgjidhje poshtë, i cili dhe nëse merr 3 fishin e votave, të parin e listës nuk e lëviz kurrë. Mund ose mund mos ta lëviz të fundit e listës, sepse të gjitha kjo është një përllogaritje, por në fund fare, vdes dhe mundësin që njerëzit thonë që kandidatit punoj me emrin, me reputacionin, me gjithçka tjetër, sepse partia e ka mbyllur listën sipër. Sigurisht, unë nuk e mendoja që do të vinte ndonjëherë politika shqiptare në këtë derexhe që të quajë hapur në titull një listë e cila është plotësisht e mbyllur dhe më keq se sa e mbyllur, se ju thash, ka një moral te lista e mbyllur. Dali me moralin që është listë mbyllur. Kurse kësaj ta quash të hapur, kur e ke mbyllur dhe ke denigruar që ai që merr 9000 ca vota, nuk hedh dot poshtë atë që merr 500 vota, kjo do të thotë të vrasësh edhe shpirtin konkurrencial brenda një partie.